Nishi është njëri nga qytetet më të vjetra në Ballkan, në kryqëzimin e rrugëve që lidh Europën me lindjen e afërme, nga koha e lashtë lënë për portën e lindjes dhe perëndimit. Këtu në luginën e Moravës ndahet drejtimi për në veri, për në Beograd, edhe me tutje ka Evropa perëndimore. Në jug, në luginën e Vardarit, ka Selaniku deri te Athina dhe drejtimin në lindjen Lugina Nishavës dhe Maricës, ka Sofia, Stamboli edhe me tutje për në lindjen e afërme. Këto drejtime rrugore kanë qenë të njoftura qysh nga periudha Romës dhe Bizantis si via militaris, kurse në periudhën e shekullit të mesëm në kohën e Turqis si rruga për në Stambol. Sot aty janë rrugët kryesore magistrale europiane të Ballkanit, të cilat nishin e bëjnë si kryqëzimin e Europës mes Azisë së Vogël dhe pjesës së detit të zi me Mediteranin. Qyteti ka fituar emrin sipas lumit Nishava, në brigjet e të cilet në rrafshin Pjellor është ndërtuar. Gjërat më të vjetra të ruajtura në bazë të cilës mund të rekonstruktohet periudha e formimit janë nga viti 4000 para erës sonë dhe mund të shihen në Muzeumin Arkeologjik në Nish. Historianët e quajnë si qytetin mbretit sepse në këtë ka lindur Konstantini i Madh, ndoshta më i madhi në mesin e imperatorëve të Romës, i cili në editin e Milanit në vitin 313 ka bërë krishterëzimin si religjion shtetëror në Imperinë e Romës. Në kohën e Konstantinit të Madh, Nishi Nasius i atëhershëm ka pasur paralagjen luksoze mediana për të cilën dëshmojnë të mbetat e vilave, banjove, skultura dhe mozaiket. Kjo është njëra nga anët e rrugës së mbretëve të Romës në për Serbi, kalimit turistike të cilat vazhdon vendet në të cilën kanë lindur 17 imperator romak. Në historinë e gjatë të Nishit mban mend shumë luftra shkatrime dhe luftra, në për kapinë e Nishit kanë kaluar shumë sundues të Evropës në mesin e tyre dhe mbreti Fridri dhe Barbarossa, të cilët në vitin 1189 solemnisht i ka pritur knezi madh serb Stefan Nemanja dhe me këtë ka arritur marrëveshjen kundër Bizantinit. Shumë vite Nishi ka qenë udhëheqje turke dhe nga kjo periudhë ka mbetur kalaja e Nishit e ndërtuar në vitin 1723 dhe i takon ndërtimit më të bukur dhe më të ruajtur turke në Ballkan. Sot pas këtyre murave të kësaj kalas gjendet paviljoni i artit, galeria dhe qendra hulumtuese, kurse më e njohur është teatri veror në të cilën mbahet festivali filmik dhe muzikor. Nga kjo periudhë është ashtu quajtur Zambaku i mbretit, rezidenca e kënaqshme e pasanikut musliman. Në këtë kujton edhe qelle e kulla, të cilën turqit e kanë ndërtuar prej Globanjeve dhe novkatetrimave serb pas betejës në Qergu me 31 maj të vitit 1809. Në këtë betejë, vojvoda Stevan Sinxheri së bashku me 3000 bashkëluftar është lënë pa ndihmë që ka kërkuar. Ka goditur depun me barut dhe ka ngritur në ajrin bregun e Qigarit. Që raja të bën mend humbjen, pasha ka urdhëruar që të rregullon Stambollin rrugën e qytetit me ngritjet që lekulla. Nishi sot është qendra administrative rrethi Nishavës dhe qendra regionale e Serbisë Juglindore, në të njëjtën kohë është edhe qendra industriale dhe turistike nga rëndësia nacionale, si njëja komunikacionit e rrugëve europiane dhe hekurudhura, aeroporti që është lehtë nga të gjitha anët, si qytet bashkohor i universitetit, në të njëjtën kohë është qendra ekonomike, kulturore, shëndetësore dhe sportive e Serbisë Juglindore. Ka diçka më shumë se 250.000 banor dhe qyteti tretë më në vend më si pas madhësisë. Vetëm 10 kilometra nga qyteti në Kuritnikun është banja Nishit, në të cilin me shekuj populli shërohet nga smundjet kardiovaskulare, reumës dhe ishjasit. Burimet termale të radonit me temperaturën mesatare 37 shkallë Celsius kanë qenë të njohura që në epokën e Romës dhe Bizantisë. Në ardhje në këti pjesë të Serbisë duhet të vizitoni edhe pjesën e Siqeves, bjeshka nga cila rrjedh Nishava, në rrafshin e të cilës janë një 30 kisha dhe manastire. Pjesa Siqeves për shkak të natyres shumë të bukur është pavur për rezervatin special të natyres.